Edhe 56.160 vaksina Pfizer mbërritën në Shqipëri mbrëmjen e së premtës, duke e quar në 1.755.570 numrin në total të vaksinave që kanë mbërritur në vendin tonë. Ministra e Shëndetësisë Olta Manasildi deklaroi se fokusi është tek intensifikimi i programit vaksinimit, duke u bërthyrë qytetarëve që të vaksinohen sa më parë gjatë këtij muaji të hapur të vaksinimit anti-Covid. Ne jemi duke vijuar me vaksinimin dhe me të gjithë programin tom të vaksinimit derm-der për të mundësuar rritjen e mbulesës vaksinale në këtë kohë qarkullimit të variantit Delta, ku rëndësi përsore pra merë vaksinimi popullatës dhe jemi në muajin gusht dhe tashmë pra vaksinimi plus 18 vjeç për gjithë këtë muaj dhe tjetë në fokus të punës tonë. Gjatë inspektimit e një prej qendrave shëndetësore verore, numri 1 i shëndetësisë foli edhe për shërbimin që po u jepet pushuesve në këto qendra. Qendrat shëndetësore verore, ashtu sikurse çdo vit, luajnë një rol shumë të rëndësishëm në menaxhimin e të gjithë patologjive, të cilat praktikisht trajtohen nga mjekët dhe infermierët tanë sipas protokolleve të përcaktuara në strukturat tona të qendrave shëndetësore. Janë 29 qendra shëndetësore që funksionojnë nga 15 qershori në të gjithë vendin, me stafe, mjek dhe infermier të dedikuar. Këto ditë janë më shumë se 20.000 konsulta, vizita të kryera në këto qendra dhe në rreth 25% e këtyre vizitave janë shërbime të cilat janë ofruar pra turistëve, pushuesve të huaj. Që do thotë që me të vërtet, jo vetëm që janë struktura që kanë një rëndësi parsore në ofrimin e shërbimit, por gjithashtu shmangin flukset në spital dhe kjo shumë e rëndësishme pasi shërbimin e marrin pikërisht në këto struktura. Për kapjen e hershme të rasteve me COVID, në 29 qendrat verore po ofrohet testimi i shpejtë. Në qendrat shëndetësore verore, në kuadër edhe të kufizimit për hapjes COVID-19, por edhe për trajtimin e rasteve me COVID, kemi vendosur që të bëjmë pjesë të paketës së shërbimeve edhe testimin e COVID-19, testet e shpejta, testet rapide, pra janë pjesë e gjithë shërbimeve që ofrohen në një linjë organizative me gjithë strukturat tona të epidemiologjisë në mënyrë që rastet të kapen hershëm, të izolohen dhe sigurisht të ndiqen nga mjekët e familjes për të marrë shërbimin në kohë dhe për të mundësuar pikërisht kufizimin e përhapjes virus. Rreth 130 mjek dhe infermier në qendra shëndetësore verore ofrojnë shërbim 24 orësh në 7 ditët e javës për emergjencat në këto 29 pika. Shërbimi është i përforcuar dhe me autoambulancat vendosura në postacione fikse gjatë vijës bregdetare për një përgjigje sa më të shpejtë për emergjencat mjekësore.